Shumë sa. Ka bërë një shkelje morale, se nuk është shkelje religjore. Ka bërë një shkelje morale, ka të liruar djalën e tij, më kortemi, shkelje morale, s'mund të jetë më kur president, po ky e di që s'ka për të qenë, e para kjo, e dyta, ka rezultuar një person me probleme mendore, e keni parë, pesë, dhe e ka menduar thellë, ka thënë, po e liroj, edhe pastaj gjithë përgjegjësinë morale e mbaj unë, dhe po e mban përgjegjësinë morale, ata do të atakojnë në rënd, sepse ka goditur sensin e drejtësisë së Kapitolit. Por ai e mori e ka marrë për sipër të gjithë atë imazhin negativ në opinionin publik, dhe liroj njeriu në tip, që ta liroj dhe kishtë të drejtë. Nuk e dalon kushtë të tërta. Që e liroj? Pra, Presidenti ka ndonë për ka falje, një ju e ndalesë dini. morale apo jo? Ka shumë të rëndë morale, por ai nuk do kandidoj, ju e dini. E ka parë të skandidon, edhe më ndërish nuk është shumë mirë, do të kuptojmë. Dhe shpëtoj nga akuza, njeri una e ti më të afrë. Por, shumë e thjesht kjo, por moralisht, e dëmton, nuk mund jetë, do jetë president i Amerikës me njohu morale. A ka hapur një shtek që edhe presidentët e ardhshëm të përdorin pushtetin për të amnistuar të afërmit e tyre? Nuk di çfarë të them, sepse se di më është precedent i parë kjo, apo ka pasur dhe raste të tjera. Sa e kam ndjekur unë, nuk ka raste të tjera. Në qofse ka pasur dhe raste të tjera, duhet parë historia. Pa jo nuk vlenë, sepse presidenti është absolut. Kam kuptën? Është absolut. Lëron vetëm. Tani, ka të drejt, apo s'ka të drejt, presidenti Amerikës të fali djalën e tij, duhet të shprehë gjykata kushtetuese. Do ta çojnë këta në gjykatë lartë, sa të gjykata lartë është gjykata kushtetuese. Njëherë. Do ta çojnë këta në gjykatë lartë, nuk besoj. Kështu që e falë. Po ta çojnë atje do shikojmë një gjykt të interesant pastaj. E qartë. Avokat, Se se po. pastaj vendimi i gjykatës lartë është precedent për gjithë të tjerët që vijnë. Më kuptoni? Në qëfë se gjykatë e lartë thotë që presidenti nuk ka drejt njeri unë të jetimë të afer të liroje, ajo merë fundë, më, është ligjë. Po do shkojnë gjykatë e lartë, si qështje, s'pesojnë. Në qëfë se do të shikojnë, se si do të arsyetoj. Avokat, kam dhe E një dëmtonë, po. po, e dëmtonë në histori këtë. E qartë, e qartë. Por ju e shpjeguat edhe situatën e tij të shëndetit në të cilën ndodhet, e ndoshta kjo ishte arsyeja që u ndërpre në mes të garës kandidimit të tij dhe u zëvendësua nga zëvendësia e Biden. Avokat, në këto minuta të fundit, duat ju pyes pak për zhvillimet më të fundit që lidhen me Kosovën. Nesër është bërë me dije që në Bruksel do të jetë Kurti dhe Vučić, që do të kenë takime për të ndara me shefen e re të diplomacisë Kallas. Cilat janë pritshmëritë tuaja? Do të ketë ndoshta sa afër me edhe një takim trepalësh, shihni një dritje shile për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve? Trepalësh me diskut. Mes Kurtit, Vučić edhe shefes së diplomacisë europiane. Nesër takimet do të jenë veçmas. Nesër veçmas, pra. Ti mendimi kritik është që mund të bëhet edhe një takim tresh. Të shikojmë si do dalje ai nesër. Nesër, është apo? Po. Të shikojmë se si do dalja i nesër, dhe arsyetimin që do marrin ata, atë do analizojmë se çdo ndodhi në të ardhme. Atje do të shikojmë. Është e komplikuar si situatë, po është juridike. Nuk është morale. Është juridike, është e ligjit. Do shikojmë. Edhe do bisedojmë pasaj. Si mendoni, çfarë qëndrimi dhe roli do të kenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vijim për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë? Amerika nuk i intereson që Kosova të humbasi në veri unë. E vetë. Kjo u kuptua. Po pse e bëri ai që e bëri, ti e di emrin,
Kjo nuk djetë. Që kërkoj ndrymën e teritorën, në mbamën? A e mbamën të të që kërkoj ndrymën e teritorën? Pa, pa tjetër avokat. Pa, pa, tani problemi që ndronë që ajo dështoj, dhe nuk u bë. Nuk në ndodhin së ndjati, nuk e që ndorë, nuk e ndorë, nuk e ndorë, a i kreministra kuali Kosovët dhe presidentja në lidhe me teritorin. Asë mos ju shpoj mëndja, nuk e jafin teritorin ata. E para punës njerë që do dim historin. A i nuk e ka marrë tani teritorin. Teritorin i ja ka dhënë presidenti Tito. Kur ishte në Jugoslavi, ishte krajin autonome, jo krajin autonome, nivel klar, në brënda Federatës Jugoslave. Dhe ata i ja dhanë gjithë ato të drejta që ja i gëzoj dhe ishte si republik. Më kuptan? Kështu që nuk ka shkelje nga ato që mendohat. Dhe veriu në Kosovës e ka marrë me kushtetutën e vitit 1974, do këto 75. Është kushtetut. Atëherë kur bën ndarje e madhe, atëherë doli dhe kjo si republikë, si më falni, si krajina autonome e nivelli të lartë. Mori pavarësina jo, ishte brënda federatës, ishte gati e pavarur, si ishte si republikë. Po nuk e quajtën republikë, e quajtën autonomit gjerë. Dhe ajo anët autonomi e gjere, qoj përfundimisht në pavarësi. Përfundimisht. Shpalli pavarësin, së preku më njeri, sepse kishte teritor konstitucional. Ashtu si kurse ikën të tëra republikat nga ishë Jugoslavia, i më dhe nga. Ata e ngritën tensionin, ti e di. Ata sulmuan veriun, ti e di. Për këta e mund e mbyllur në historinë, sepse kishën mbrojtje Amerikanë. E qartë. Ajo e mbajtë, sepse edhe duhet kemi dhe një fakt real, pavarësin e tyre ata, për tjetë ishë u që këja, për jala bombardimi Amerikanë dhe i NATO-s që i bëri Beogradit. No. E qartë. Edhe Miloševiqi tha pas, iku. Falimentroj, dolir Kosova. Shteti dy shqiptare, a i kanë gritur shumë tensionin në Jugoslavi, ata nuk e durojnë të ata. Gjdo president ose gjdo kryeministri që vjen atje, thot do t'a marë, do të. O do të jazon, është e arshme, nuk është e tashme. Do t'a marë, thot. Jeni i qartë, avokat, po. Shumë knajsi të kishim në këtë komunikim, edhe pse gjithmonë ju mirëpresim në studio, por lidhjet i kemi vetëm virtuale. Gëzojmë, do vjerë, tjetë do vjerë studio. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak.